minuta pyetje përgjigje me jurinë ndërkombëtare. Ftojmë në skemë për prezantimin e saj, skuadrën e përbër nga Stefano Bori Architetti, Gross Max, Patrick Tutofuoco, Smart Studio, AI Progetti SRL, Coni Costruzioni SRL, Gruppo Coni SHPK. Thanks so much. So I think we know Faleminderit shumë të gjithëve, besoj që tashmë njihemi prej shumë kohe, dhe së bashku me Helmut Kaufmann ne kemi filluar që të flisnim për një dialog ndërmjet arkitekturës dhe natyrës. Dhe për ne kjo ka qenë një mundësi e shkëlqyer që të vijonim këtë dialog. Ne e njohim atë hapësirë për cilën bëhet fjalë, ne e dim se sa e rëndësishme është që t'i konsiderojmë të dyja këto hapësira në mënyrë që ato të kenë lidhje me njëra tjetrën. Dhe kjo është arsye sepse ishte pak e ndërlikuar që të shmangnim kthimin në historitë tona personale, në kujtimet tona. Dhe për mua, për shembull, ka qenë e pamundur që të harroja që nëna ime në vitet 50 ka projektuar një, për mendimin tim, një ndërtesë delikate dhe që ka qenë në vetvete edhe një hapësirë me shkollë, me kopësh qerdhe, dhe që prej atij momenti edhe unë kam filluar ta kuptoj se sa të rëndësishme janë hapësirat për fëmijët, edhe se si e formosojnë ata të ardhmen e tyre dhe duhet të jenë të lidhura me konceptin e lirisë, por edhe me të fleksibilitetit. Këtu bëhet fjalë për vitet 1935. E dyta ka qenë edhe hapësira që duhet ekzistonte për të nxënë, pra për të mësuar, pra duhet jetë një hapësirë e hapur për të bërë lidhja ndërmjet të jashtmes dhe të brendshmes. Dhe e treta është ideja që edhe puna duhet jetë gjithandej. Pra edhe puna me dorë, këtu shikojmë për shembull një fotografi nga Amsterdami me metodën Montessori. Pra, ajo që ne kemi bërë në Tiranë në të shkuarën ka qenë që kemi punuar për idenë e shkollave të hapura. Dhe mendoj që përvoja ka qenë e shkëlqyer për ne, sepse kemi mësuar shumë, edhe për mënyrën se si shkollat mund të bëhen një qendër për të gjithë komunitetin, për fëmijët që jetojnë aty, edhe për ato momente kur njerëzit nuk e kanë menduar shkollën si asgjë tjetër përveç se shkollë, por ndërkohë është e hapur për vizitorët. Dhe ka qenë një koncept interesant, sepse nga njëra anë, ajo që ne kemi filluar të bëjmë për këtë projekt është që të bënim një pikë qendrore. Kjo është një përvojë tjetër që kemi patur në Itali për idenë e klasave të cilat mund të jenë fleksibël, pra mund të ndryshohet hapësira e brendshme në bazë të detyrave dhe nevojave që ka klasa. E kam fjalën për nxënësit këtu kur tham klasa, jo vetëm hapësira në vetvete. Prandaj ajo që kërkuam të bënim këtu ishte ideja që jo vetëm për të hapur një ndërtesë apo për ta patur atë si një sistem klasash, për një përvojë e cila vjen nga jashtë brenda. Pra ideja për të krijuar një fshat, do të thosha për fëmijët, për nxënësit, por edhe një vend komunitete. Pra kjo është piknisja e asaj që ne kemi bërë. Siç e shihni, jemi përpjekur që të bëjmë diçka të thjeshtë, kemi dy grupe zonash, njëra është në të djathtë dhe tjetra në të majt. Pra janë hapësira, njëra për pjesën ku do të qëndrojnë, do të flenë fëmijët, dhe një tjetër e cila është më e mbrojtur, 9-15 në njërën anë dhe 6-9 në anën tjetër. Pra, të gjitha do të shërbejnë duke sjellë pra nevojat, shërbimet që do të duhen, dhe duke krijuar një qytet të vogël brenda.
Këtu mund të shihni se si kemi patur, pra çfarë ide kemi patur dhe pjesa rezidenciale është shumë e thjeshtë, është konkrete për mendimin tim, ndërsa hapësira e jashtme është në anën e tullave, ndërkohë që pjesa tjetër është me dru. Edhe kjo është një mënyrë për të theksuar, pra mundësinë që biblioteka, teatri ose hapësira për të ku do të interpretojnë fëmijët të jetë sa më fleksibël, por edhe të ndryshohet në rast se do të jetë nevojshme në bazë të vetë nevojave që do të kenë nxënësit dhe fëmijët. Pra, edhe ideja se çfarë kemi menduar që ne të kemi edhe në hapësirën e jashtme dhe që të dyja të jenë të lidhura me njëra tjetrën, por edhe në bazë të vetë natyrës dhe të bimësisë së saj. Atëherë, Elkom, çfarë mendon ti? Së pari njëherë është kënaqësi që punoj me ty, Stefano, gjithmonë. Dhe mendoj që natën, në fakt besoj që edhe kur kemi qenë fëmijë, ne kemi ndërruar që të bënim arkitektin, po unë jam arkitekti i hapësirave të jashtme, kështu që ndërroj gjithmonë për më mirë, po ndonjëherë gjatë natës kam edhe maktha, ja kam dalë mban ashtu siç duhet. Pra, hapësira e jashtme, gjelbërimi është shumë i rëndësishëm, sepse ne të gjithë e kujtojmë gjithmonë hapësirën në cilën jemi rritur. Kjo vlen edhe për oborrin e shkollës, por edhe për rrugën që ti bëje deri në shkollë. Është ai vend ku njerëzit ndjehen si në shtëpinë e tyre, e kuptojnë që i përkasin, jo vetëm asaj zone, por edhe Shqipërisë. Kështu që ideja e hapësirës së jashtme është pikërisht një shtysë kryesore që ne kemi për projektin. Ne kemi përzgjedhur 40 specie të ndryshme bimësie. Pra, e njëjta sasi species nuk do të kishim, domethënë po të mos i kishim hequr në kampus. Por pemët mund të arrihen shumë qartë, sepse ne mendojmë që loja është shumë e rëndësishme në rritjen e fëmijëve. Për shembull, kemi patur arkitektë si Arno Fenak, të cilët kanë parë hapësirën e jashtme si një hapësirë ku mund të luhet dhe të rriten fëmijët. Grossmax, për shembull, Grossmax nuk mendoj që ne kemi projektuar një kënd lojrash, po një hapësirë ku do të luhet. Për shembull, kjo është e vetmja shkollë në botë ku fëmijëve u duhet të vrapojnë për në klasë. Por kampusin nuk mund ta shikojnë të izoluar, sepse ka fëmijë që shkojnë në shkolla tjera në këtë qytet, por që janë pjesë e jetës urbane dhe të cohës urbane të kësaj shoqërie. Dhe kampusin duhet ta shikojmë si një fshat. Është si ato kukullat ruse që gjithmonë e hap dhe është një tjetër brenda. Dhe shumë e rëndësishme pra që të kuptojmë hapësirën. Pra, kemi hapësirën e lojës, kemi hapësirën e bimësisë, ku për shembull petalet e lulës kthehen në lule të vërteta. Kemi edhe një rreth magjik i cili e bën dhe i sjell të gjithë njerëzit bashkë. Do të ketë ekrane për informacion, për të edukuar fëmijët. Ndërkohë që pjesa e gjelbër ka edhe funksionin e saj. Pra, sepse mendojmë që filtrojnë edhe ndotjen në ajër. Kemi terren ku do të rriten për shembull edhe fruta. Pra është një mënyrë e mirë se si edhe vetë shkolla, por edhe fëmijët do të mund të merren për shembull me pemtari, edhe të mbjellin pemë, por edhe fruta perime. Ne kemi përdorur tullën, sepse mendojmë që është goxha natyrale, ndihmon shumë edhe kur bie shi, por edhe kur ka shumë diell. Mendojmë që është formati i dur, është si një farë xhele e cila funksionon siç duhet. Kemi tipologji të ndryshme hapësire dhe mënyra se si do të përdoren ata. Ndërkohë që natën gjithashtu duhet jetë një qendër e rëndësishme. Pra kemi të gjithë të hapësirë, po e cila edhe natën është ndriçuar dhe kthehet dhe bëhet pra në një pyll me magji, plot me magji. Këtu kemi idenë e arboretumit, pra kemi barin e cili do të jetë gjithandej dhe bimësi nga më të ndryshmet. Dhe idenë që secili fëmijë do të ketë bimën e vet. Pra kemi 40 fëmijë dhe 40 pemë, secila pemë për një fëmijë. Pra është sikur ti të kesh një identitet tënd
Vendin me anën e asaj peme, po je pjesë e këtij komuniteti më të gjerë dhe e kësaj bimësie të madhe. Gjithashtu ne kemi bërë të gjithë të pjesë për të kuptuar edhe shkallën e hapësirave. Duhet ta shikojmë këtë projekt si një katalist për rigjenerimin e natyrës, që ti del nga shtëpia ku jeton në rrugë dhe në pjesën më të madhe urbane. Ajo që shikojmë në Tiranë, për shembull, janë 3 fotografitë e para janë për shembull me rrugë që janë me ngjyra për fëmijët dhe kjo më pëlqen shumë. Dhe ky projekt duhet jetë pikërisht shembull i kësaj gjëje. Ne na pëlqen që të marrim pjesë në lojra me fëmijët, pra që fëmijët ta ndjejnë që është hapësira e tyre. Shihni pak të fëmijën këtu. Ai në fakt ka vizatuar një pemë, është pema e jetës, nuk është çfarëdo lloj peme. Dhe në fakt është edhe parku në vetvete, sepse besoj që puna jonë është bërë tashmë nga ky fëmijë. Thanks. No, and now we enter in the second. Dhe tani, in the second step. hym tek pjesa e dytë. Nëse mundem unë që ta kem, faleminderit. Basically sharing the same Pra, philosophy. ideja o filozofia është e njëjtë. Kjo është ajo që ne jemi përpjekur që të bëjmë gjatë këtyre viteve. Vitet e fundit me 800 pemë, me 20.000 bim, me 94 specie të ndryshme, kemi mësuar shumë nga puna që kemi bërë. Pra, do të thotë që kemi mësuar edhe nga gabimet tona. Kemi kuptuar edhe se si të përmirësojmë jo vetëm cilësinë e fasadës së jashtme, por edhe bashkëjetesën e specieve të ndryshme në të njëjtat ndërtesa. Dhe në fakt në disa nga këto ndërtesa të tjera, që është në fakt një banesë që është ndërtuar pra nga Bashkia e Eindhovenit, ne kemi mësuar se si mund të përmirësohet procesi i ndërtimit, si mund të jetë ai më pak i kushtueshëm, si mund të jetë më i shpejtë duke përdorur parafabrikim, ose për shembull në një rast tjetër në Utrecht në vitin 2025 është një ndërtesë me përdorim të gërshetuar, pra kemi dhe zyra dhe hapësira rezidenciale, që do të thotë që është shumë pranë idesë që kemi ne për ato që dëshirojmë të bëjmë në Tiranë. Dhe kjo ka qenë shumë e rëndësishme për ne. Atëherë unë mendoj që në një farë mënyre, ajo që ne duam shumë të bëjmë, është që të sjellim edhe të gjitha këto përvoja, pra pranverën e Botticellit, dhe të propozojmë për Tiranën një gjë që do të jetë unike për të, pra gërshetimin ose një ide, sigurisht e pyllit vertikal, dhe Elku pastaj sugjeroi këtë referencë për Botticellin dhe për pranverën e saj, pra bukuria, begatia, që na vjen në art edhe 3 hieshit që janë pjesa e asaj pikture madhore të Botticellit, si dhe element që ne mund t'i kemi brenda në qytet dhe në projektin ton, që do të thotë, të treja këto femra, ose si që janë quajtur hieshi, kanë një identitet të ndryshëm nga aspekti funksional, pra njëri do t'jetë hotel, 2 të tjerat janë rezidenciale me kate për zyra, por edhe aspekti kryesor do t'jetë rezidencial. Pra do t'ketë edhe një fokus tregtar dhe do t'jepet edhe mundësia për të patur një atë që quhet pra sheshi ose plaza ndërmjet ndërtesave, siç mund ta shihni këtu. Unë mendoj që ajo që i bën këto 3 prani të rëndësishme është që kemi 3 variacione të asaj se si ne duam të identifikohemi si me hapësirën e jashtme, ashtu edhe me ato të brendshme, si me mjediset publike, ashtu edhe me ato private. Pra, kjo është kulla Haiger, e cila ka një sistem xhami, siç e shihni, janë bloqe xhami, të cilat janë të ndërlidhura me bimësim, me pemën. Ja, shiheni si është pamja nga poshtë. Pra, ideja për të pasur pikërisht një balkon të përhershëm dhe që të hyj tashmë më shumë në hollësi, nuk e di pse nuk po funksionon. Dim gjë se çfarë po ndodh me prezantimin tonë, ju lutem? Go back. Okay. Yes.
You see here how the variation Këtu shihni of variacionin e ndryshëm në projektimin që ne kemi, the presence of por edhe pranin e bimësisë e cila ndryshon në varësi dhe të lartësisë. Kjo është, pra e shikojmë në njërën prej kullave, here you can see dhe të kulla talja mund të shikojmë të njëjtin variacion, që siç u tha, pra kemi diçka që është tejet interesante, sepse ideja që ne kemi është që ta kthejmë në një termometër të ndryshimit të ngjyrave me ndryshimin e stinëve. Pra ajo që e bën këtë ndërtesë unike është fakti që ato ndryshojnë, pra dhe nuk është një prani e përhershme, por që ndryshojnë për shembull me ndriçimin nga dielli, por edhe me kushtet atmosferike. Ndërsa kjo më e vogla ka një prani të përhershme gjatë gjithë kohës me gjelbërim. Po, Elko, fjala për ty. I think it's time for a next chapter of your green towels. Mendoj që duhet kalojmë tek pjesa tjetër. I kemi ndërtuar këto në dim në Holland, në Kinë, në Tiranë, dhe është e rëndësishme që ta bëjmë këtë gjë sa më specifike te kjo hapësirë që na është dhënë, që të bëhet pjesë integrale përbërëse e Tiranës. Dhe mendoj që Shqipëria në vetvete për ekologjinë që ajo ofron është shumë e veçantë. Jemi në mesdhe, kemi Alpe, male të larta, pra këtu mund të shprehim vërtet diçka. Dhe për shembull për ne do të ishte shumë interesante që të kishim një farë gradime. Është si pjesa e malet që pra ndryshe klima poshtë në mal e ndryshe lart. Kjo do të jetë edhe sfida e këtij projekti për të kuptuar dhe për ta bërë jo thjesht të bukur, por edhe kuptim plot që këto ndërtesa të ndërveprojnë me njëra tjetrën, sepse ne do të kemi specie që do të përdorin polenin nga njëra bimë dhe do ta çojnë te tjetra. Pra, për ne ishte shumë interesante kjo menaxhatua ose kjo pjesë e tre kullave me çdo gjë që ato ofrojnë, me elegancën, me lulet, me gëzimin që ofrojnë, me rrezatimin që ato ofrojnë. Pra Tirana në fakt po ndryshon. Është një hapësirë gjithnjë e ndryshuar. E shikojmë që kemi patur më përpara një rrjet të rrugësh, po kemi edhe një fluks informal që lidh hapësirat me njëra tjetrën. Dhe lidhja ndërmjet këtyre tre kullave është si gjithçka që krijon, pra ajo rrjeta që krijon edhe vetë Merimanga. Ndërsa sa i përket hapësirës së gjelbër, jemi përpjekur që ta mbajmë atë sa më minimale dhe elegante, sepse kullat në vetvete janë hapësira e gjelbër. Pra, nuk është duke qenë në sheshin kryesor ndërmjet këtyre tre hapësirave, ti e sheh gjelbërimin, je i rrethuar prej tij dhe do të jetë është sikur je i zhytur në këtë hapësirë të gjelbër. Kështu që poshtë e kemi mbajtur në katin 0, e kemi mbajtur shumë të thjesht hyrja nga rruga, do të ketë një park, një rrugë e cila të çon tek qendra dhe më pas kemi edhe një kopësht në një nivel pak më të lartë të ngritur dhe pastaj hotele dhe zyrat. Pra, ideja këtu është ekologjia, mikroklimat, ky mikrosistem që ato krijojnë nuk është pjesa tek objekti, por është gjithë procesi që na çon tek ai. Dhe e gjithë hapësira është e tillë që pjesa e brendshme është sikur ti je në një pyll duke ecur dhe pastaj pylli hapet dhe krijon një hapësirë ku ti sheh qartazi qiellin. Dhe kjo do të jetë e njëjta gjë dhe me kullat. Ne kemi gjeometrin, kemi rombet, gjithashtu që na pëlqejnë. Dhe kemi të gjithë të hapësirë duke përdorur ujin, gurgullimën e tij që të ndihmojnë. Karaktere të ndryshme, pra kemi një pjesë të gjelbërimit, një park romantik, kemi hapësirat me ujë dhe pjesa tjetër e cila është një pjesë ku mund të luhet. Disa tipologji të tjera të gjelbërimit edhe të projekteve që ne kemi patur në vende të tjera, si edhe ekologjia, që me të vërtetë aty mund të gëzojmë e të marrim kot me gjërat që ne mund të zgjedhim pra për të përdorur. I think
Po, faleminderit. Unë them që sheshi ndërmjet tre kullave do t'jetë një vend vërtet unik në Tiranë, ku ti do ta kuptosh që je i rrethuar nga ky gërshetim i ndërtesave të larta, por edhe vetë natyrës. Natyrës jo vetëm sa i përket aromës së bimëve, por edhe gurgullimës së ujit, por edhe të shpendëve, të insekteve. Dhe në të njëjtën kohë, ne i kemi kërkuar një heroj të artëpovera që të kontribuonte për të bërë diçka në Tiranë. Dhe kjo është arsyeja sepse më falni, po dëshiroj t'ju them që ju kam përfunduar koha. Faleminderit shumë. Now the jury, please. Atëherë antarët e jurisë, a keni pyetje? My first question Pyetja is, ime e parë, hello, më dëgjoni? you hear me? A më dëgjoni? Yes. Në rregull atëherë. Thank you for the presentation. Faleminderit shumë për prezantimin tuaj. Of course you have a very Sigurisht strong, që landscape ju concept keni and një also koncept architecture. shumë të qartë gjelbërimi And dhe you were arkitekture. talking Ne now about dim the këtë. artists, like Ne Nona, and I folëm see that këtu you also për have artistë, të Patrick cilët ju e Tufo. My përmendet, question por is, edhe Tuto Fuokën. how much Pra, for pyetja ime artists është, like Patrick Tufo artistët si involved in the Patrick process, Tuto Fuoko, sa të përfshirë or kanë you qenë në think këtë it's more proces? like something that can Apo happen mendoni për after shembull the që është një gjë që do të ndodh pas of the ndërtimit building? So you të were- tre I mean, godinave? you were Pra, interrupted now, but ju you were ndërprem telling tani about sepse this ju open kishte space përfunduar on the koha, bottom is a- por kemi hapësirën e poshtme, që është një hapësirë e hapur, ku besoj që mund të ketë art në vetvete. Në fakt, unë mendoj që, dhe këtë mund të shohim të gjithë konkurentët, jam i sigurt që është si sfiduese ashtu dhe entuziazmuese që ne të ndërtojmë këtu me klientët më të mirë në botë që janë fëmijët për shtëpinë e fëmijëve. Sa fantastike, dhe ne do të ishim shumë të hapur për të angazhuar në çfarë të lloj forme që do të na kërkohet. Pra, sheshi publik është pak më ndryshe me kullat, është një produkt më formal, do të thosha, më i orientuar drejt produktit, por ajo që donim ne ishte dialogu. Ne po punojmë edhe me arkitektë të tjerë, më falë, Stefano, po ne kemi punuar, për shembull, po bëjmë ku bëjmë kullën këtu që është këtu afër, dhe kemi parë kontekstin më të gjerë të Tiranës, dhe mendoj që arti është një nga ato gjëra që bën këto lidhje të reja dhe të dukshme dhe kulturore ndërmjet godinave. Pra, nuk bëhet fjalë tu vetëm për një lloj arti dhe për një vepër të vetme arti, apo jo? Jo, për shembull Giuseppe Pennona, ja, mund të përqendrohemi këtu tek ideja që mund të shikojmë një kryevepër të tij, që është një vepër arti e vërtet, ku natyra formëson dhe manifeston hapësirën rreth saj. Pra, mund të jetë edhe një kontrast me ndërtesat e tjera, që cilat janë të rrethuara nga natyra. Pra, është edhe ai dialog për cilin ne folëm ndërmjet dy këtyre hapësirave dhe këtë bën edhe arti që e hap horizontin, ju sjell një univers të ri kuptimesh. Dhe kjo në vetvete është strukturuar fare mirë, do të thosha, me këtë logjikë që ne kemi përdorur, pra me gërshetimin ndërmjet arkitekturës dhe natyrës, e cila është e gjallë. Unë kam një pyetje të drejtë për drejtë, e cila ka të bëjë me një koment që ju thatë. Kur folët për këto kulla, si kulla që janë specifike për hapësirën, ky ishte qëllimi juaj apo ishte përshkrimi i asaj që po bëni ju për këtë konkurs? Po t'i lexoni dokumentet tona, unë kam thënë që kullat do të ketë pjesë përfaqësuese të gjelbërimit. Pra është një koncept abstrakt dhe ne tashmë do duhet punojmë që ta kthejmë atë nga fjalë në realitet, pra ta bëjmë konkrete. Na duhet ekspertiza e duhur dhe e di që për shembull Stefano punon me një grua
të shkëlqyer, e cila është agronome, ajo i njeh bimët në mënyrë fantastike, por ajo që dua të shohun është një ide që ka të bëjë më shumë me konceptin. A mendoni ju që ato mund të kenë edhe pamje tjetër, ndryshe nga që kemi parë në vende tjera? Jo, të treja kulla duhet të jenë ndryshe. E kuptoj që kulla do të jenë ndryshe, po pyetja ime është, do të jenë ndryshe nga njëra tjera, pa do jenë ndryshe nga ajo që kemi parë në Utrecht për shembull, sepse ju sollët një përfaqësim të pyllit vertikal me ngjyra nga më të ndryshmet. Ishte si flamuri LGBTQI, por që në fakt i kthyer ndryshe. Pra, unë mendova që kjo ishte një inovacion në vetvete. Pra, sepse për ndryshe puna që ju keni bërë me pyllin vertikal është parë tashmë gjithandej, dhe mendova që kjo sjell një ide tjetër, ndryshe. Can they look like this? Pra, a do të mundet që bimësia të sjell këtë lloj ngjyrimi? Po ne jemi këtu në mesdhe, kështu që këtu bimësia, natyra, ajo që na sjell, për shembull edhe rozmarina me ngjyrën, me aromën që ajo ka, është mrekullueshme dhe këto lloj gjërash do të përdorim që janë fare natyrale dhe autoktone. Po ky është një dialog edhe për ne, është dhe një territor i ri për ne. Dhe po, ajo që do të thosha është që ne do doja që të largoheshim nga ideja apo koncepti i pyllit vertikal që është bërë dhe në vende tjera, dëshirojmë të kemi diçka më specifike. Ndoshta një pyetje tjetër. Ju folët për ndryshimet në bimësi, në pemë, por Stefano tha, dhe pasi u bë ekspert për pyllin vertikal, tha që ju keni mësuar nga gabimet në që keni bërë në të shkuarën. Atëherë, çfarë do të sillni këtu? Çfarë mësimi do të keni? Nga aspekti arkitekturor gjithmonë. Mendoj që këtu kemi 3 versione të ndryshme të të njëjtit koncept. Pra, ajo që ne kemi mësuar ka të bëjë me menaxhimin e ujit, për shembull, e burimeve ujore, se si mund të reduktojmë konsumin e ujit, se si mund të riciklojmë ujin, se si mund të përdorim rreshjet për të ujitur bimësinë në këto godina. Gjithashtu edhe mënyrën për të përmirësuar kapacitetin e sistemit, pra të kanalizimeve që përdoren për këtë bimësi, të ujitjes, dhe një çështje tjetër e rëndësishme ka qenë edhe ajo që ne kemi mësuar dhe kemi kuptuar që çdo pyll vertikal duhet të mirëmbahet me anën e një stacioni qendror. Pra, ka një pikë të vetme e cila monitoron gjithçka që ndodh, për shembull lagështinë. Pra, ne kemi mësuar shumë në fakt nga aspekti teknologjik dhe tashmë që e dim se si mund të arrijmë këtë gjë, kemi mësuar edhe se si mund të reduktojnë kostot deri këtu, sepse natyrisht kostot variojnë nga godina në godinë, por kemi mësuar se si ta ruajmë gjelbërimin e ta bëjmë atë sa më efikas. Okej, po gjurma që lihet prej këtyre godinave, cila është e madhe apo e vogël? Është e vogël, sepse ne kemi ndjekur atë që na është kërkuar në garë, pra 50% e ndërtuar. Jo, e kisha fjalën për gjurmën vetë të ndërtesës sa metër katror. 35-45. Pra, mendoj që është një gjurmë e mirë, e cila na lejon që të kemi një sistem shpërndarës vertikal. Sepse pyetja ime në fakt është më shumë sa fleksibël do të ishit ju për ta ripar këtë skem, duke patur për shembull një gjurmë më të vogël dhe një footprint më të vogël dhe kulla pak më elegante dhe që mund të ishin më pak të diferencuara sa i përket lartësisë. Pra e keni fjalën për 3 ndërtesa që pak a shumë njësoj të larta, sepse ju e sollët projektin me 3 hieshit e Botticellit. Dhe pas të kishit pra Italian, kishit pastaj hieshin që ishte më e shkurtër, atë me
të mesme dhe atë që është më e gjatë. Kështu që nuk e di nëse këto hieshi, duke mos qenë kështu dhe tek Botticelli, duke qenë me të njëjtën gjatësi, a nuk do të ishte më mirë që lartësia e këtyre ndërtesave të ishte pak a shumë njësoj, sepse mendoj që gjurma, footprinti që lihet nga këto godina është goxha i lartë gjithsesi. Dhe ndoshta kjo pastaj do të krijonte një hapësirë më të madhe publike. E kuptoj. Ja, një sekond. Doni të ktheheni tek hieshit, po ndoshta më mirë jo. Në rast se nuk e kam gabim, tek Botticelli, tre hieshit nuk kanë të njëjta dimensione. Megjithatë, natyrisht që ne mund të mendojmë se si këto tre ndërtesa të jenë sa më shumë të ngjashme me njëra tjetrën sa u përket proporcioneve dhe dimensioneve, pra që të ulen diferencat mes tyre. Por, në të njëjtën kohë, ajo që shihni Ja, një sekond, ju lutem, se doja të gjeja një imazh që e kam në të qartë në mendjen time. Pra, ky do të jetë ai perceptimi dhe këndvështrimi kur ecën ndërmjet tyre ndërtesave. Pra, të treja hieshit duket sikur janë njësoj. Gjithsesi është proces. Pra, unë nuk mund të them që tani për shembull tre hieshit nuk kanë qenë piknisja, kanë qenë zbulimi që ne kemi bërë gjatë këtij procesi. Nuk është mirë që një anglez të justifikohet me një italian për Botticellin. Nuk besoj që është ide e mirë, si thoni. I would like to make a question about the Dëshiroj t'ju bëj një pyetje për një hapësirë tjetër për cilën nuk kemi folur. I cili është karakteri i këtij fshati, po themi kësaj zone. Kemi shumë bimësi, por ama hapësira është e ngushtë dhe mendoj që fëmijët ndonjëherë janë fare entuziastë, ka nevojë për shumë hapësirë, ka nevojë edhe për hije, ndërkohë që hapësira në vetvete edhe se sipërfaqe duhet jetë e fortë që a mendoni që dendësia është e saktë që mjaftojnë ato hapësira publike për fëmijët? Pra që të mos jenë kaq shumë urbane, ku ato të mund të luajnë dhe të shpalosin karakterin e tyre. Më pëlqeu analogjia që ju bët për fshatin. Sepse edhe ne në mendjen tonë filluam të shikonim fshatrat shqiptar, si janë ato të organizuar. Ideja e grupëzimit të shtëpive që janë pranë njëra tjetrës dhe pastaj krijohet për shembull një unaze gjelbër. Pra, kjo na u duke përshtatshme edhe për këtë që ne po bëjmë. Dhe jemi përpjekur që dhe hapësira e fortë me sipërfaqe të fortë të shmangte idenë e asaj që kjo është rrugë, por që është një hapësirë ku mund të luhet, ne kemi shumë pemë dhe krijohet pothuajse një mburojë nga majat e pemëve. Gjithashtu, e përsëris që kjo është arsyeja sepse këta fëmijët mos kenë sigurisht që mund të shkojnë dhe te parku i liçenet, por e kanë hapësirën e gjelbër pikërisht aty. Dhe përvoja e tyre duhet jetë shumë më shumë se sa thjesht një hapësirë kufizuese që mund të jetë vetëm shtëpia ku ato jetojnë, por duhet jenë pjesë e kësaj cohe urbane dhe të gjelbër që është më e madhe. Faleminderit shumë për prezantimin tuaj. Zonja dhe zotrinj, vijojmë me paraqitjen e 4 të projekt propozimeve. Do ndjekim 20 minuta prezantim dhe më pas 10 minuta pyetje-përgjigje me jurinë ndërkombëtare. Ftojmë në skenë për prezantimin e saj skuadrën e përbërë nga Roy Kint Architectos SC, Sun Engineering and Construction, ASAP SHPK, Motus, Julian Kasharaj.
Bueno, hello. Mirë, përshëndetje, faleminderit të gjithëve. I have to start by saying that it's not working. Dua ta nis duke thënë që nuk po më funksionon. Kjo që një nga mësimet më të bukura që kam marrë si meksikan në Shqipëri, në një botë që është tejet kaotike tashmë, askush nuk dëgjon askënd, është përkatësia e shumë thjesht, zëri i qytetit. Është zëri i qytetit që do ta shpjegojmë në kapitujt e ndryshëm të prezantimit. Në rend rëndësie, i pari është pakti. Vazhdimësia kundrejt zhvendosjes. Nuk duhet flasim për zhvendosje, por për vazhdimësi. Një, po themi, ditar ku mbështetesh dhe që siguron jetesën e vazhdueshmërinë. Lëvizja nuk është vendosje, është akt shprese, është kërkesë për siguri, për dinjitet, për një vend ku ti jetosh. E kur lëvizja bëhet kryefjala, atëherë flasim për vazhdimësi. Kushdo të fitoj të konkurs, duhet të mendoj për një konkurs të hapur për artistët, për të krijuar një lidhje të këtyre 735 metrave, si një mënyrë e mrekullueshme për të thënë që gjithmonë do të kujtosh, kudo që të lëvizësh. Flasim për shpresë, siguri, dinjitet, rritje, kujdes e të ardhme. Flasim për vlera. Fjalët në botën e sotme thuajse s'kan kuptim. Duhet t'i kthehemi fuqisë së fjalëve, të mbajmë fjalën tonë. Përkatësia është ndjesia se nuk e ikur kurrë, përkatësia nuk lëviz me ty, përkatësia është siguria kur mbrin dhe përkatësia është të thrasësh me emrin tënd. Tjetra është pjesa urbane, janë këto tingujt. Një nga artistët e mi të preferuar, një mik i dashur aktivist Pedro Reyes, i cili nuk është i pranishëm këtu sepse po çel ambasadën amerikane në Meksik, për cilën jemi shumë të lumtur, po bën diçka atje. Pedro duhet të jetë i pranishëm atje, është një artist i jashtëzakonshëm. Kemi folur për shkëmbim krijues. Kur punonim, shqetësimi i parë që kisha ishte çfarë të bëjmë në mënyrë që arti, arkitektura, zërat e zhvilluesve, zërat e njerëzve të dëgjohen për herë në çdo aspekt të projektit. Dole me thënin, arkitektura është muzikë e ngrirë, zëra që amplifikohen kur dëgjohen, kur ne dëgjojmë. Pra janë këto tinguj që janë produkte gjeneruara nga koncepti i Pedros. Tingulli i shndruar në geometri dhe në materie, me një tonus të dallueshëm, por të pandashëm nga e përbashkëta nga kolektivja, ato ruajnë individualitetin, pa u copëzuar duke krijuar një korë të përbashkët që mban bashkë rezonanca. Kjo është mënyra si përshafojmë arkitekturën, si përcaktojmë si përfaqen e saj. E kemi nisur me këto copëse, këto vepra nga Pedro, keni disa prej tyre që shfaqin individualitetin, zërat të ndryshëm të secilit. Janë 9 të tilla harmoni përmes diversitetit. Loja me to dhe dorim të siguroheshim që këto të përktheshin në shkallë. E nisëm me Casa Familja që janë shtëpia për fëmijët. Në fakt, në këto 735 metra kemi përcaktuar aksesin, ndërtesat, e kemi bërë në mënyrë mjaft lozonjare, donim ta imagjinonin për fëmijët. Donim ta imagjinonim kur bënim projektin se si do të ndiheshin njerëzit që jetonin aty përreth, garazhe për parkim, shtëpitë e familjarëve, arsime zhvillim, mbështetje administratës dhe kujdesi shëndetësore, mirëqenia. Ideja e bërjes bashkë të këtyre elementeve na bën të imagjinonin se si ndihesh kur jeton në një skulpturë të tillë, si ndihesh kur jeton në një hapësirë kur ke skulptura dhe rrethohesh e përqafohesh nga skulptura që përfaqësojnë zërat e shumtë. Këtu kemi një video të shkurtër që ju shpjegon elementet që shfaqen nga toka, pra që ngrihen nga toka. 3 katëshe jo më shumë, hyrjet në to, faqja që i vesh, ajo lëkura e tyre, që është shumë interesante, që mund të soditet, që ti mund të hipësh të ngjitesh me to, janë elementet përditshme në jetën e fëmijëve. Unë s'jam më fëmijë, po do doja të jetoja në një vend që rrethohej nga këto skulptura.
Nuk do të hyj në të gjitha detajet, por planimetrit, siç e shihni, janë të ndara. Ne shpenzojmë apo shpenzuam më shumë kohë për të kuptuar qëllimin e hapësirave. Në fakt, fasadat janë përbëra me beton karstik, pra është e lehtë si materie, është diçka e fortë me variacione të ndryshme të tonave të tokës. Këto janë idetë që duam për kampusin e fëmijëve, po themi, një kampus i ri fëmijësh, duket si asgjë që keni parë më parë, shumë interesante, e mbushur për plot me lojë, me art dhe jo diçka përtej arkitekturës, është arkitektura që bëhet art. Fëmijët që përqafojnë këto vende mund të luajnë, madje edhe pjesëzat që kemi projektuar janë në interpretim apo janë në vijim të interpretimit me Pedro Reyes. Audio pak më tepër, ju lutem. Pamja nga male, një pamje mrekullueshme që e pam pak ditë më parë me dorë, pra. Dhe ideja që mund të rriten bimët aty, fëmijët mund të luajnë aty, mund bëhet një element përbërës. Në fakt, në vendet kur shkojmë që ka art, na thonë mos i prekni veprat, po këtu mund ta prekësh artin. Ide të tjera se si mund t'i bëjmë. Pjesa e brendshme është një vend që ofron mbrojtje, përkatësi. Kemi përcaktuar një ndjesi shumë të bukur ngjyrash, teksturash apo përbërjesh, sepse duhet japi idenë e kujdesjes. Mund t'jetë gjithçka, në qoftë se nuk pasqyronte atë lojën, diçka lozonjare, nuk e donim diçka që të përfaqësonte pikërisht ja dhe salla e muzikës. Por gjithashtu edhe një sallë që përdoret për shumë qëllime. Duke u orientuar nga veprat e Pedros edhe në pjesën e jashtme, o përpoqem që kishte elemente për fëmijët të jetës përditshme, të shihnim se si mund të funksiononte, si të ndiheshin fëmijët. Pra, hapësirat shumë funksionale gjithashtu përfaqësojnë ose më mirë kanë pjesët e veprave të Pedros në horizont. Arti ndërkohë nuk është preteksti, por një prej zërave më të rëndësishëm në ekipin ton që duhet dëgjuar nga të gjithë njerëzit e përfshirë. Kapitulli 4 janë shtiqet e ndërlidhura. Menduam të njëjtën gjë edhe me Pedron, sepse për shkak të njollës së ndërtimit nuk ishte më shumë se 735 metra, por gjëja më e rëndësishme që menduam ishte lidhja. Si t'i lidhim të gjitha gjërat nga rruga Elbasanit deri tej gjithçka që është bërë, që në fakt krijon këtë ndjenjë kaq të bukur hapësire. E quajmë kor, sepse është një kor, është zëri i shumë njerëzve. Kemi 3 kulla. E di që 5 konkurrent kanë menduar për 3 kulla, por me gjas thirrja ishte shumë e fortë në këtë drejtim. Megjithatë, secili është një notë e së bashku shndrohen në një kor. E po kështu, edhe vlerat që donim shumë t'i vendosnim aty, hapësirat e parkimit nëntoksore, hapësirat tregtare, kullat shumë të thjeshta, vendqëndrimet brenda tyre, struktura shumë të thjeshta siç e shihni. Njëra është pas, e para është hotel dhe zyra, ndërkohë që urat lidhse që do t'i shohim pak më tej dhe siç e thash, struktura është e thjeshtë, e lehtë, janë trarë që lidhin ndërtesat, por duke u siguruar që çdo gjest arkitekturor përfaqëson një përqafim, jo vetëm t'i jap zë, por të sigurohet që tingujt e këtyre zërave të përqafojnë njëri tjetrin dhe të mbrojnë. Duam në fakt mënyrën se si njerëzit hynë në për kulla, me hyrje shumë të bukura dhe ndërkohë që hynë, në amplifikojmë zërat në lartësi duke krijuar këtë këngë nga këtë korë zërash. Ky është një kalim që mund ta shihni, sepse po pyesnim veten si mund të lidhet me rrugën Elbasanit, na pëlqen ky kalim, sepse vet kullat flasin për një lloj kompresimi, për këtë hapësirë të brendshme në brendësitë të qytetit që është e mbrojtur. Pamjet e para, një horizont polifonik, një kor urban, thash polifonik, megjithatë miqt e mi, në Shqipëri ma korrigjuan, në Shqipëri themi isopolifoni. Këtë mendojmë një qiell, një horizont isopolifonik.
ja ku kemi planimetrit, hyrja, shitje me paketë, garazhe dhe kështu me radhë. Shiheni pak me kujdes atë se do flasim për numrin 3. Për pak. Kjo është hyrja, dhe ja ku kemi elemente tjera, është hyrja te hoteli, është vendi ku vinë, ku hyn njerëzit. Dhe donim ta kishim këtë gjë sepse donim të thoshim që arti është kudo, arti është për të gjithë. Hyn në këtë pyll elemente që krijojnë kalim kur hyn në lobin e hotelit, në të djathtën apo kur hyn te pjesa e zyrave në të majtën. Disa pikpamje për ardhjen e njerëzve, për mbritjen, është e lidhur me artin, është e gjithkund artin, një mënyrë për të përqafuar skulpturat. Janë aty për të kujtuar se duhet të kushtosh vëmendje të tjerëve. Nuk dëgjojmë më, por duhet të dëgjojmë. I vet projekti me këtë ndjesinë e kalimit tregtar me materialet e 2 fishta që janë beton, por gjithashtu edhe pjesën e metalike pra të metalit që janë nëpër balkone, po kështu dhe pjesa e fasadës. Kur lidhen, kemi të lidhje midis hotelit dhe hapësirës rezidenciale apo të banimit. Po ta shihni në hotel dhe këtu ka një hapësirë të jashtëzakonshme, ndërkohë që banorët kanë një vend të përbashkët me një derë. Megjithatë krijon një hapësirë të përbashkët. Ideja është ndarja, pavarësisht se jeni një zonë banimi, ndan gjëra me hapësirën tjetër, ndan pamjen, kjo është pamja nga hapësira tregtare ku ka 2 nivele dhe kur mund të shkosh edhe tek hapësira e parkimit. Ndërkohë që në gjithësh lartë janë hapësirat për elemente që kanë lartësi të 2 fish. Këto terraca shndrohen gjithashtu në elemente. Kur shkon në Stonehenge apo në çdo park skulpturor, kërkon të shohësh këto elemente të cilat ne i kemi dhe këtu. Një nga pjesët më të rëndësishme është që fëmijët që ndrojnë këtu. Ky është kyçi i projektit, po kështu. Kur flas për faktin fëmijët që ndrojnë këtu, Pedro ka bërë të tilla gjëra me librarinë në mbar botës. Në këtë konkurs kemi gjithashtu edhe librarinë e artit të veprave të huazuara, jo vetëm nga artistë shqiptar, por po kështu edhe ndërkombëtar, ku publiku i përgjithshëm do të mund të marrë shërbime falas në kur ne duam që fëmijët në shtëpinë e fëmijës të mund të marrin pjesë në këto aktivitete. Dhe ajo çfarë mund të bëhet është që merr një nga veprat e artit në shtëpi dhe pastaj e kthen dhe merr një vepër tjetër. Pra arti jo vetëm nuk gjallon në muzeume, por mund të ndihet dhe të përjetohet në hapësirat brendshme. Një bibliotek ku merr hua art dhe që është gjithmonë në ndërtesë. Fëmijët kanë një shtëpi kur nuk zhvendosen, kanë kampusin e tyre, por kanë dhe këtë vend ku marrin e japin hua art dhe natyrisht në raport me gjithë artistët që duan të dhurojnë të tilla vepra. Ndarja e artit është një akt qytetar dhe fëmijët ndihen gjithmonë se kanë një shtëpi. Duhet mësuar pra dhe ju mësohet që arti duhet ndarë. Pastaj filloj me pjesën e ndërveprimit me stadiumet, çfarë ndodh, me pamjet e shihni këtu, në hapësirat e zyrave si duken nga brenda. Kuptojmë paksa edhe lidhjen e kullës me hapësirat brenda, por gjithashtu edhe në pjesën e terracës. Kemi nivelin në tokë, atë midis, por gjithashtu edhe atë në terracë, një element që në fakt i bën njerëzit të ngjiten lart. Është pamja që bën që njerëzit të shijojnë më shumë kur kemi këtë lloj topografie me këto elemente. Kapitulli i 8. Një tingëllim që vazhdon e qëndron. Rritja nuk matet vetëm me lartësi e dendësi, por përmes asaj çfarë jep mbrapsht qyteti, vendet ku kujdesi, kultura jeta përditshme bashkëjetojnë dhe ku nevojat vetjake dhe ambicjet publike rrinë së bashku. Një arkitekt kompozon, nuk impozon. Imagjinosh Tiranën si një praktik të përbashkët në të cilën dëgjojmë e ndërtojmë së bashku dhe po ndodh tashmë, nuk është më një risi, është diçka që në Shqipëri po ndodh.
Pamja e urave ndërlidhse. Jo, seksi nuk është vetëm në katin toksor, po edhe në urën e dytë, të tretë, të katërt. Është njësoj si matja e një fëmije që rritet. Zëri i ftuar që është në fakt Pedro, i cili i do kaq fort elementet forta dhe që mendoj që elementi më i fort me cili mund të punojmë është zëri që dëgjohet. Doja që ta mbyllja me një video të shkurtër, shumë zëra, një qytet në harmoni. Shumë zëra, disa të mpakur, disa të fort, disa që dridhen, disa të fort, disa me siguri, disa që s'kan vetëm se frymarrje. Një qytet është kështu i përbër, jo nga një histori, por nga shumë që kalojnë kufit, mosha të ndryshme, origjina të ndryshme, shpresa të ndryshme. Çështja nuk është nëse ekzistojnë dallimet, çështja është nëse lëm hapësirë për to. Kor është kori. Një kor nuk i fshin zërat, u jep atyre hapësirë dhe i kërkon të dëgjohen. Kështu që e nisim duke dëgjuar. 9 tinguj, 9 skulptura, 9 zëra që përfaqësojnë zërin e të shumtëve. Një kor nga rruga në horizont, një vend që mirëpret, që formëson dhe ku të gjithë kalojnë duke parë njëri tjetrin. 3 pranikullash, një ansambël, 3 ura si krah që lën hapësirë, matja e rritjes me atë që parjapin brapsht, dhe fuqin me atë që ka mund të mbaj. Në kaosin e të botës së sotme, zgjedhim të ndërtojmë e të lëmë hapësirë për shumicën. Ky është kori, harmoni përmes ndryshimit. Një shesh i përbashkët, një shtëpi që përmban shumicë. Faleminderit shumë. Radha Juris tashmë. Faleminderit për prezantimin. Tha diçka shumë interesante. Arti është i pranishëm, po për mua është shumë i pranishëm, sepse në fundit keni një artist i cili është dominues dhe nuk ka hapësirë të ndodhin gjëra të tjera. Çfarë mendoni? A mund të shtjelloni pak më tej për këtë? Në fakt, ne menduam që koncepti ishte i fortë për të folur për zëra. Isopolifoni, mendoj që është këtu është një zë, është monofonik. Monofonik, mund të flasim për këtë patjetër, po flasim për format e projektit që përfshin projekt, flasim për shumë zëra. Po të vendosnim shumë ngjyra do dukej si një paketim karamelesh, ambalazh karamelesh duket shumë banale. Përdornim ngjyrat e tokës. Një ngjyrë nga tjetra ndryshon në pak hije, po këta janë njerëzit, duke mi thuaj se njësoj, por jemi ndryshe, kemi ngjyra ndryshe, kemi ideologji ndryshe, por jemi njerëz. Jo në të njëjtën gjatësi, por thuaj se. Kjo ishte ideja pse donim të zgjidhnim këtë drejtim, që fëmijët ndjeshin përqafuar, të kishin hapësirën e tyre, të ishte lozonjare. Por nga ana tjetër, edhe hapësira e gjërave të tjera, të zyrave, të hotelit, ishte po prap kaq lozonjare, një hapësirë që mbushet kështu. Është edhe çështje shije, çfarë të pëlqen ose jo, se ndoshta nëse doni të ndryshojmë ngjyrat, mund të kenë ndryshe, po është në fakt një projekt, është një zarf ku i kemi futur. Megjithatë, mund t'i ndryshojmë e t'i shohim. Kjo nuk është vetëm puna e një arkitekti, është puna e arkitekti, artisti, zhvilluesve, fëmijëve, qytetarëve. Kur je i hapur ndaj bashkëpunimit, je i hapur të dëgjosh. Apo përpiqesha të krijoja hapësirë me veprat që ka bërë Pedro, dhe më tha jo, lëre kështu, sepse ne jemi pak nervoz. Ankthios, si arkitekt duam të krijojmë hapësirën brenda, jashtë, kemi piktakime, jo. It's the pieces that represent the
më dëgjova të çfarë thash, më tha, janë këto vepra që janë përfaqësim i tingujve të zërave, dhe në fakt unë dua të mësoj prej tij. Natyrisht që vetëm nuk e bëja dot këtë. Pedro mund kishte bërë diçka tjetër. Çështja është që duke dëgjuar njëri tjetrin arritëm të dalim me këtë gjë. I have on the one hand, a very pragmatic question. Nga njëra anë kam një pyetje shumë praktike, kam po kështu edhe disa mendime që doja ti thoja për të dëgjuar mendimet tuaja. Pyetja praktike është elementi i fasadës. Me çfarë material? Me i JFRC, JFRC, është në fakt një lloj betoni që e ka një sër kompanish. Në fakt kullat janë të thjeshta. Pra, edhe me zhvilluesit, kishim idenë si të kemi një kull shumë të thjeshtë, por që shpreh. Pra, është një sër elementesh parafabrikate që janë paksa ndryshe nga njëra tjetra. Ajo çfarë kam parë dhe që më duket interesante në Shqipëri, sidomos në regjimin aso kohe, ka qenë parafabrikatet masive, me jo shumë larmi në zbatimin e tyre. Unë jam paksa po themi pa qartë, sepse ju mbështeteni tek dekorumi, tek dekorimi, është thelbi i projektit. Në qofë se do të ndërtohet, është një projekt që njerëzit do të mbajnë në kujtes, por ajo që shoh në kontekstin e shtëpisë së fëmijës, duket paksa si një park lojrash për fëmijët. Dhe më lini t'ju kujtoj që është për fëmijë nga 6 vjeç deri në 15. Mendoj që ata 6 vjeçarët do ta pëlqenin më shumë se sa 15 vjeçarët. E mendoj që disa nga fëmijët në renderat tuaja janë edhe më të vegjël se sa 6. Por në kontekstin e hotelit, ai më jep një ndjesi në një hoteli mjaft komercial, luksoz. Të njëjtën gjuhë, shoh të njëjtën gjuhë që ndjell ndjesi të ndryshme, që është paksa shpërqendruese, është gjuha, dhe pyetja ime është a janë këto gjuhë të njëjta apo të ngjashme, apo është një lloj, po themi, etiketimi pa saktë i tyre. Shiheni, këtu kemi në fakt disa adoleshent. Ne po mendonim që qoftë 5 vjeç, 15 vjeç, të jetosh në një park skulpturor, në një vend ku artisti është kudo, krijon ndjeshmëri. Ne nuk donim që të ishte poster, nuk donim që të ishte thjesht një vepër aty. Ideja është çfarë ndodh kur më rrethon ky art, çfarë ndodh kur shoh spondin, çfarë ndodh kur më duket sikur shfaqet nga toka. Në Meksik, kur ndërtohet zakonisht lihen barishte me idenë që mund të ndërtohet më shumë. Pra ideja është që ato mbijnë nga toka, jo vetëm në kuptim lozënjar, por gjithashtu edhe në ndryshim, a mund të jetë më i gjatë, më i lartë, a mund të jetë më i shkurtër, a mund të jetë më i zëshëm. Flasim gjithashtu për shije, mos më keq kuptoni. Kur flasim për kampus fëmijësh apo shtinë e fëmijës, nuk na duk siç duhet, sepse kur flasim për dëgjimin, për të dëgjuar zëra, duhet të jetë një gjuhë që përfshin të dy hapësirat. Kur fëmijët dalin dhe ecin këtu në rrugë dhe shohin pastaj vendin fillestar, ideja është që gjithçka është e lidhur, jo e shkëputur. Kanë patjetër edhe bibliotekën e marrjes artit, po themi hua, dhe janë të dyja hapësira, qoftë artit, qoftë në hapësirën tjetër. Edhe elementet tu janë me të njëjtën përbërje parafabrikat. Nuk e di në qoftë se kemi menduar për ngjyrë tjetër, për formë tjetër, po mund të jetë mërmera, material tjetër. E dim që sot për konkursin, e dim që ka ngjyra të lehta që ndryshojnë nga njëra tjetra, përbërje të ndryshme nga njëra tjetra, elementet e prekshme të arkitekturës që mund të ndjesh.
Më gëzon shumë fakti që të dëgjoj të flasësh për lidhjen e distancës e largësisë 735 metra midis dy ndërtesa. Është shumë entuziazmuese të flasësh për lidhjen midis tyre si për plotësuese dhe një mjedis që është për fëmijët, që është një vazhdimsi. Unë mendoj që të futesh në mendjen e fëmijës e në pikpamjen e fëmijës, e kuptojnë që nuk duan t'ia dinë shumë se si duket kulla, duan të luajnë jashtë. Megjithatë, po shpresoja që të hynit pak më shumë në detaje sa i përket kësaj rruge lidhëse. E keni parë të mundur s'ta konceptoni, a mund t'i kërkoni zhvilluesit t'ju lër pak më hapësirë nga ndërtesa që ta bëni këtë lidhje më të fortë apo? Jo, kemi në fakt një zhvillues që është shumë bujar dhe më pëlqen shumë të punoj me ta, sepse është shumë e vështirë për ne si arkitekt që të punojë me inxhinierë ndërtues, të cilët e kuptojnë konceptin tonë për t'i dhënë qytetit mbrapsht. Edhe biblioteka e marrjes së veprave të artit është diçka shumë e madhe, sepse është, po themi, një hapësirë kryesore, por gjithashtu edhe vendosja e një hapësire tregtare aty është një përpjekje shumë e madhe. Ne bëjmë gjëra për të siguruar që kjo lidhje e 785 metrave të jetë shumë e bukur. Kujtoni Hansin dhe Gretën, ato sërimet e hedhura rrugës. Dhe të kujton se ku je, po këtu jemi te pjesa e re, këtu jemi te pjesa e vjetër. Pra, është një lloj rrugine artistike. Çdo detaj ka të bëjë me lidhjen, me rilidhjen. Sërish. Shjeni botën sot. Nuk I kemi më këto diskutime, ka kaq shumë individualizëm, nuk ka shumë kujdes dhe kjo ka të bëjë me kujdese. Natyrisht nuk dua që mund të bëjmë një kompromis me ndërtuesit për këtë gjë, megjithatë është diçka që mund të shihet edhe artistikisht në mënyrë ndryshe. A mund të bëjë të njëjtën pyetje sa I përket njollës ndërtimit? A do të ishte e mundur? A do të ishit fleksibël në qoftë se njolla do të ishte ndërtimit, pra do të ishte më e vogël dhe nëse kullat do të ishin, po themi, më të ngushta e më pranë në lartësi me njëra tjetrën. Sa e madhe është njolla e ndërtimit? 700 metër. Kështu e kishte thirrja me një pjesë aty vërdall 120 a 220 metra, megjithatë kori apo kjo pjesa këtu merr shumë hapësirë, por natyrisht mund të mendojmë ta zvogëlojmë, ta bëjmë më mirë, por thirrja kishte 700 metër katror një ndërtimi për çdo kull. Natyrisht sepse edhe cilësia e hapësirës midis është pak për të bërë pikpyetje. Janë shumë pranë kullat. Në fakt mua më pëlqen shumë. Shqipëria po rritet vërtet, po ka diçka shumë të bukur kur krijon lagjen tënde, kur she nga njëra anë në tjetrën. Edhe apërsi po kështu. Patjetër po të ishim hapësirë do t'i ndanin dhe më shumë, po nuk bënim dot pastaj këto ura. Të shkalla e duhur që të sigurojmë këto ura që lidhin një pjesë me tjetrën. Gjithashtu edhe pjesa e përdesë, o le të themi pjesa e kalfarë, shumë porosa, mund të bëni shumë gjëra. Kam një pyetje për pjesën e materialeve. A keni ndonjë strategji si ta menaxhoni, si ta pastroni, sepse natyrisht do ketë plur. Nuk e pastron. Është si betoni. E bukura e materialit e FRC, që është beton para fabrikat ose lloj karstik, është që duam diçka e cila të vjetrohet me kalimin e kohës, të krijoj, po themi, një përbërje e cila të jetë e dukshme. Dhe kjo është e bukura. Ne si arkitekt duam që çdo gjë të na mbetet e pastër, e paprekur, por nuk është kështu. E kuptoj që keni menduar. Mirë, faleminderit shumë për prezantimin. Zonjë dhe zotrinj, vjojmë me prezantimin e 5 të projekt propozimeve. Do ndjekim 20 minuta prezantim dhe më pas 10 minuta pyetje përgjigje me jurinë ndërkombëtare. Ftojmë në skemë për prezantimin e saj skuadrën e përbërë nga Thaler Hector Barroso,
Studio BL LLC, Progen LLC, Doriana Bleta, Agim Seranaj, Ardian Paci. Hello, everyone. It is a pleasure. Mirëdita të gjithëve, është vërtet kënaqësi që qëndroj këtu përpara jush dhe jam vërtet shumë i entuziazmuar që mund të ndaj me ju idetë që ne kemi për këtë projekt. Faleminderit. Should I start? Atëherë të filloj? Në rregull. So we envision Atëherë, vizioni ynë për Tiranën është si një qytet për kujdesjeje, ku përgjegjësia sociale dhe inovacioni urban bashkëtojnë me njëra tjetrën. Pra nga njëra anë kemi shtëpinë e fëmijës ose kampusin e fëmijëve, që është një komunitet më vete, dhe nga ana tjetër kemi ndërtesën tjetër që do të na sjellë jetën urbane, vlerat e saj, transparencën dhe jetën publike. Së bashku, këto dy hapësira krijojnë një narrativ të vetme dhe në vimësi që nga aspekti individual në kalimin e një shkallë tjetër të asaj të qytetit. Vizualiteti transformon arkitekturën në një instrument për ripërtëritjen sociale, për ripozicionimin e Tiranës si një model për një të ardhme më të mirë. even though Pra, we're working on two different sites, edhe pse ne po punojmë për dy hapësira të ndryshme me aspektet e tyre specifike, ndodhen gjithsesi në të njëjtën pjesë të qytetit, afër parkut, plazës e të tjerë. Pra kjo na tregon edhe kontekstin, duke identifikuar idetë që ndahen për të dyja, por edhe shanset, mundësitë që na sjell kjo. these shared needs and opportunities Pra ne shikojmë këto mundësi që ekzistojnë për kontekstin më të gjerë në të dyja hapësirat, të cilat na ofrojnë piknisjen për zgjidhjet arkitekturore që ne kemi gjetur. this design approach allows us Kjo to është një work qasje e cila na lejon që të kemi një propozim të qartë dhe të strukturuar që na jep skenën kryesore ne në propozimin ton. Pra, të dyja hapësirat ndajnë të njëjtat parime duke reaguar dhe në përgjigje të konteksteve individuale të secilës prej tyre. the children's Në këndvështrimin ton, shtëpia e fëmijës nuk është thjesht një institucion apo godin, po është një shtëpi e vërtet, duke patur parasysh aktorët që do të jenë të përfshirë në këto hapësira. Në rastin e shtëpisë së fëmijëve, ne duam që ajo të jetë përtej vetë fëmijëve apo kujdestarëve të tyre. Sigurisht që përdoruesit kryesor janë ata, por edhe komuniteti që jeton aty pranë duhet të përfshihet në mënyrë që të kemi një zgjidhje më të plotë. the program is tailored to the children's needs. Programi është ndërtuar sipas nevojave të fëmijëve dhe nevojave institucionale. Aside from the building surroundings, Duke parë ndërtesat rreth e rrotull, ne vëmë re që kemi një kontekst i cili është i formësuar nga vila apo shtëpi me pakate. Projekti ynë ka sjell përkrisht të shkallë ndërmjet këtyre dy aspekteve, si edhe sjell diferencën ndërmjet rrugës dhe rrugicës që është pas ndërtesës kryesore që del në rrugë. conceptual references Këto referenca konceptuale ndonjëherë janë edhe objektivi ynë kryesor sepse sjellin vlerat që kanë parimet tona. first to the left E para në të majtë.
ka të bëjë me mënyrën se si i përgjigjemi ne si projekt topografisë. Dhe më e rëndësishme është që arkitektura zhduket. Është më pak e rëndësishme se sa thjesht një pjesë e hapur, e gjerë. E dyta, në mes, tregon qartë idenë e një oborri, dhe me qëllim kryesor të jetë një hapësirë intime për këta fëmijë ku ato të luajnë me njëri tjetrin, por edhe të zbulojnë jetën, e cila është e rrethuar me shumë bimësi. Fotografia në të djathtë, e treta, është vizatimi një fëmije për shtëpinë, si e shohin ata shtëpinë e tyre. Na rikujton ne që klienti në thonjza kryesor janë fëmijët. Por është edhe një mënyrë shumë e mirë e intuitës son për të na rikujtuar se si e imagjinon fëmia shtëpinë me një dritare të madhe dhe me një derë të vogël. Së pari dhe mbi të gjitha, ne po krijojmë pra një shtëpi, një mjedis shtëpiak. Dhe e gjithë lagja po fiton një fqin të ri që është kopshti që do të krijohet. Ndërtesat dhe fasadat e tyre do të jenë edhe kontakti i parë me qytetin. Duhet të ketë edhe një sy shtëpiak që ecën mirë me kontekstin dhe flet për përbërësin kryesor të këtij konteksti që është shtëpia. Pavarësisht se nuk është një përkthim i drejt për drejt i idesë së një fëmie për shtëpinë, janë nevoja dhe elementet arkitekturore të cilat i referohen këtij projekti dhe kontekstet në cilin ai do të ndërtohet. Pra një ndërmjetësim ndërmjet të dyja këtyre shkallëve, niveleve, duke na sjell edhe një pjesë të brendshme e cila është intime dhe e sigurt. Ne e kemi lëvizur pak ndërtesën, e kemi zhvendosur ata në të majt, në mënyrë që të jetë ajo hapësira ku rruga shkrihet me të dhe me këtë shkallë, e cila na ofron hyrjen në këtë pjesë të kësaj lagjeje. Pra, siç e patë edhe vetë në imazhet e mëparshme, ne fillojmë me oborrin. Me oborrin i cili në mënyrë kolektive formëson jetën në këtë zonë, në këtë kampus. Projekti lind nga toka duke rritur idenë e intimitetit dhe mbrojtjes dhe duke kuptuar edhe se cilat janë elementët rreth e rrotull, pra edhe dallimi dhe diferenca në lartësi nga njëra rrugë të tjetra. Aktivitetet shtëpiake, pra e kam fjalën që të flesh, të lash, të mësosh, të luash, krijon të gjithë të pjesën që na duhet për një hapësirë të tillë. Shtëpit lidhen me njëra tjetrën duke qenë të pavarura nga njëra tjetra dhe duke ruajtur individualitetin e tyre. Kemi këtë organizim kaq të veçantë, i cili bën të mundur ndriçimin e natyrës, pra. Dhe ky lloj organizimi jep më shumë liri në lëvizje, ndërkohë që i inkurajon edhe që të ketë një ndërveprim më lozonjar. Siç mund ta shihni këtu, kemi pra pikërisht këto oborre të cilat ndërveprojnë me njëra tjetrën në mënyrë lozonjare, duke u shkrirë me njëra tjetrën dhe kthehen në një labirinth në këtë ide horizontale tonën. Pra, këto oborre tashmë janë, këtu mund t'i shihni në një shkallë më të ulët, në mënyrë që të krijojnë edhe hapësirën e duhur për aktivitetet që do të bëhen. Ofrojnë hapësirë, ndërkohë që japin mundësitë për të patur zona të ndryshme ku edhe mund të fshihesh. Pra është e rëndësishme që bimësia të na ndihmojë. Pra fëmijët do të luajnë në këto zona gjatë gjithë vitit dhe aty ato do të ndjejnë, do të shohin, do të kenë mundësi pra të kuptojnë cilat janë aromat e ndryshme gjatë gjithë vitit. Hapësirat e brendshme organizohen në një mënyrë të njëjtë me atë të së jashtmes, pra një sër dhomash të cilat janë të lidhura me njëra tjetrën duke ofruar privatësi, por edhe ndjesinë e komunitetit. Hapësirat janë të projektuara
gjithmonë duke patur parasysh fëmijët, duke krijuar një mjedis që të jetë shumë i ngrohtë për fëmijën, duke përforcuar idenë e sigurisë. Pra, dhe lidhjen ndërmjet së jashtmes dhe së brendshmes duke patur sa më shumë dritë që të jetë e mundur. Këto hapësira nuk janë thjesht zona të jashtme dhe kaq, po janë një pjesë thelbësore e kuadrit të konceptimit të këtij projekti dhe se mënyrës se si e shohim ne këtë projekt, pra si duhet të jetë shtëpia e fëmijës. Duke patur mundësinë e të gjithë kësaj hapësire, kjo krijon edhe mundësinë e një kopshti në katin 0, duke patur parasysh dhe nivelet minus. Pra, ky kopësht bëhet një hapësirë për të zbuluar gjëra të reja, për të qëndruar me miq, për të lexuar duke e shkrirë në një të gjitha ndërtesat. E vetmi ndërtesë në këtë nivel janë ato me zonat e përbashkëta, edhe të rekreacionet. Pjesa tjetër ka të bëjë dhe i përkushtohet kopshtit, oborret ku fëmijët mund të qëndrojnë, të pushojnë dhe të eksplorojnë mjedisin rreth rrotull. Përdorimi i bimësisë gjithandej ofron intimitet, por edhe mbrojtje nga qyteti, kushte shumë thelbësore kur ti projekton diçka për fëmijë. Pra, kemi gjithashtu kulla, në të cilat ne kemi lejuar për mënyrën e duhur të kalimit të ajrit, por duke krijuar një gjelbërim dhe një aspekt i cili i lidh fëmijët edhe me pjesën e brendshme, pra aty ku ato do të jetojnë. Obori nuk shihet si një hapësirë vetme, por si një hapësirë fragmentuar, e cila ofron një sër aspektesh dhe aktivitetesh për fëmijët, qofshin ato të lorave apo hapësira tradicionale. 3 nivelet sjellin në fakt dallimin dhe ndarjen me zonat e jetesës, që do të thotë kemi bibliotek, një hapësirë ku do të studiohet zyrat administrative e të tjerë. Si zonat rezidenciale edhe zonat e hapura do të kenë dritë natyrale, do të kenë edhe ajrosje të madhe, sepse do të janë të hapura, dhe të gjitha këto hapësira dhe kopshte janë të lidhura me njëra tjetrën, duke përforcuar idenë e një kampusi dhe një ide të fortë të komunitetit. Qarkullimi nuk është parë thjesht si lëvizja nga A-ja tek B-ja, ndërkohë është projektuar me idenë e një sër hapësirash njëra pas tjetrës që sjellin ndërveprimin, por që gjithashtu sjellin edhe jetesën e përbashkët. Kemi këtë aks të boshtë horizontal. Dhe këto oborre janë të lidhura me kopshtin e nivelit më lartë, duke krijuar një labirint dhe një mjedis si tip kështjelle, ku fëmijët mund të luajnë, të fshihen dhe të lëvizin lehtazin në të gjithë kampusin. Siç e shihni këtu, kemi një hapësirë pragmatiste, e cila na ndihmon edhe në ato raste kur moti kufizon lëvizjen. Pra struktura është shumë e thjeshtë dhe materialet gjithashtu. Nuk është diçka që ka lindur më pas, por është një pjesë përbërëse e projektit ton. Pra cila është struktura dhe materialet e përdorura. Paleta këtu ka 3 element kryesor në mënyrë që fëmijët të imagjinojnë hapësirën e tyre, që hapin derën për mënyra nga më të ndryshme dhe pa kufi të shprehurit. Janë struktura, janë cilësi e ndërtesës që të mund të moshohet me dinjitet dhe të kenë nevojë për sa më pak mirëmbajtje. Struktura është e tillë pra, siç e shihni, dhe thjesht për një përmbledhje. Vendi në atë hapësirë kemi ndërlidhja të hapësirave, gjithashtu përforcohet identiteti i një kampusi, ndërkohë që ruhet intimiteti dhe njësitë të cilat janë si për një familje më vete. Në thelb të këtij projekti është vlera e të jetuarit me familjen tënde në një shtëpi të vetme, e një mjedisi ku fëmijët do të rriten si në shtëpi të tyre brenda mureve mbrojtëse për ta.
Megjithatë, këto mure nuk do të thotë që ato të jenë të izoluar. They are an expressive garden Ato that janë allows një free kopësht operation ekspresiv, and open i air cili play. lejon një hapësirë ku do të fëmijët do të mund të luajnë. Four guiding principles Së are the bashku, framework këto for creating parime society of janë vibrant, kuadri që krijon ambientin ideal të përkujdesjes që mbështet zhvillimin e plot të këtyre fëmijëve të shtëpisë Zyber Hallulle. On the other side, Nga ana tjetër, it is important to consider është e rëndësishme që të kuptojmë oriented functions funksionet e orientuara drejt nxënësve right beside the site. ose të studentëve më saktë sepse i kemi pranë kësaj zone. Një element tjetër shumë i rëndësishëm Bike park across the street. është edhe parku dhe si dhe lartësia e ndërtesave aty pranë, në mënyrë që të krijojmë një gjë të veçantë sa i përket lartësisë. In this case, Në këtë rast, we have a variety of ne kemi menduar një sër aktorësh. we have, as I said, Kemi, për shembull, students, kemi studentët që vinë nga qyteti studenti, qytetin vet, njerëzit që jetojnë në qytet apo punojnë në qytet. Pra na duhet që të kemi një kuadër fleksibël i cili i përshtatet nevojave të qytetit dhe mund të ketë mundësinë të ndryshohen me kohë. the building not only combines Ndërtesa the programs vertically, gërsheton jo vetëm ose më saktë projekti gërsheton jo vetëm ndërtesat nga aspekti i lartësisë, por edhe në boshtin horizontal, duke sjellë ndërveprimin e atyre përdoruesve. Pra kjo pjesë ju tregon qartazi dhe flet vetë që ajo që na ka interesuar ne nuk ka qenë vetëm niveli 0, por edhe hapësirat publike, zonat e përbashkëta, të cilat ne mund të krijojmë në nivele të ndryshme të këtyre ndërtesave. Pra, ne duam që hapësirat publike t'i kemi në të gjitha ndërtesat dhe në katet të ndryshme të tyre. we have the references Kemi edhe referencat që kemi përdorur të pazaret të ri, për shembull, një zone fantastike, publike, ku aty ka patur gjithmonë shumë njerëz që kanë biseduar me njëri tjetrin. Kemi gjithashtu edhe ndërtesën tjetër që shikojmë, që pra shohim se si vetë ndërtesa jep hapësirë edhe për një shesh. Kemi edhe instrumente të tilla si për shembull kolonat dhe trarët. Pra, është shumë e rëndësishme për këtë projekt kopshti dhe hapësirat e veta të cilat do të ndahen nga fëmijët. Në një ndërtesë shumë publike, duhet kemi integrimin e saj me cohën urbane të zonës përreth, që për momentin, të cilës për momentin i mungon hapësira e gjelbër. the building positions itself in Pozicionimi i ndërtesës është i tillë që ofron hapësirën më të madhe për qytetin, duke lidhur të dyja anët e këtij projekti, duke u integruar me hapësirat e hapura në secilën anë të tij. and park Pra, sheshi që shikojmë pastaj dhe që do të kemi është pothuajse një vimësi e parkut të liçenit, duke u ofruar mundësinë të gjithë qytetarëve të Tiranës që ta shijojnë atë. Dhe për këtë arsye ne kemi vënë ndërtesën ose ndërtesat në njërin anë në mënyrë që të jenë të integruara me hapësirën e hapur publike e cila lidh të dyja rrugët, por edhe duke u përballur me të dyja rrugët, atë para dhe atë pas, në mënyrë që ndërtesa të duket sa më elegante që t'jetë e mundur, pra duke mos patur ndërtesa madhore dhe shumë të dendura. the shared gardens aims Ndërsa kopshtet do të bëjnë të mundur që të jetë një hapësirë publike e hapur për të gjithë. the building placement not only Mënyra e vendosjes së ndërtesës është që krijon hapësirë, por sjell edhe të gjithë hapësirën e duhur në nivelin 0, pra një hapësirë e hapur, një shesh i hapur për të gjithë, si dhe një atmosferë ndryshe që ofron për një sër aktivitetesh. the ground floor
Kati Zero dhe hapësirat e saj të brendshme do të bëjnë të mundur që të ketë përdorim edhe tregtar edhe rekreacional. Pra do të jenë të hapura kafe, restorante, dyqane, të cilat do të kenë jo vetëm synim të qartë, por do të jenë të aktivizuara gjatë të gjithë ditës. We bring nature to the city. Ne sjellim natyrën tek qyteti. Pra, elementet e arkitekturës rreth ndërtesës janë hapat gradual që bëjnë menaxhimin e të gjithë zonës më të lehtë, duke e ulur perceptimin për lartësinë e këtyre ndërtesave. Pra shikojmë hapësira të brendshme të cilat janë të hapura për pjesën e jashtme. Pra hapësira publike, siç e thash më parë, nuk është vetëm në katin zero, po atë do ta gjejmë edhe në katet e tjera të ndërtesave, si edhe në katet të tjera, duke lejuar pra që vetë ndërtesa të jetë pikërisht ajo e duhur. Dhe nuk do të jetë një ndërtesë që do të jetë e izoluar, por ajo bëhet pjesë e cohës urbane të qytetit, një vimësi vertikale e jetës urbane. Ju kujtojmë që koha juaj mbaroi. Faleminderit. Më vjen keq që nuk arrita dot të shprehja të gjitha. Edhe 2 minuta kohë po ju japim atëherë. Faleminderit. Pra struktura është e thjeshtë, siç e thash edhe më parë, është një strukturë e thjeshtë. Është racionale, ka sjell zgjidhje të logjikshme, është me beton. Përshtatet me kërkesat edhe të niveleve nën ato zero. Pra është një lloj manipulimi i 50% të hapësirës me nivelet minus, me alumin dhe beton që do të përdoren. Ndërsa aspekti i familjes, i shtëpisë, e shikojmë që i kemi në nivel horizontal të dukshme që na tregojnë se si është hapësira brenda. Ja dhe pjesa e brendshme, qoftë hapësirave të zyrave ose apartamenteve, hoteli, dhe e gjithë pjesa e hapësirës me lëvizjet që ajo ofron, pra është si një ndërtesë e cila qëndron mbi një shesh dhe një hapësirë që po të mos ishte për këtë kërkesa që ju kene, atëherë do të ishte një hapësirë e mbyllur. Pra ja se si e kemi krijuar këtë kornizë betoni me synimin që të ketë qarkullim në këtë hapësirë, por edhe të jetë e hapur, të jetë një hapësirë demokratike, brenda për brenda vetë ndërtesave. Dhe kjo mund të shihet nga lart, pra si është menduar. Në shesh ne shikojmë që sheshi bëhet një me ndërtesat dhe bëhet një hapësirë e gjelbër e përbashkët për të gjithë Tiranën. Pra është si një zgjatim i qytetit në katet e më sipërme, duke shndërruar atë në një vend që do të mbetet në kujtesën e të gjithë qytetit. Pra ndërtesa është një kuadër i qartë që ofron fleksibilitet dhe stabilitet. Dhe natyrisht ne shikojmë edhe pjesën e shtëpisë, e familjes që ofrohet në të gjitha këto, edhe pse mund të quhet edhe një megastrukturë urbane. Pra, në mbyllje, ajo që është e rëndësishme nuk është ajo që ndërtojmë, por ajo që ne ndërtojmë në mënyrë që jeta të shpaloset në mënyra nga më të ndryshmet. Dhe e gjitha fillon nga kopshti. Faleminderit. Faleminderit për prezantimin. A mund të na thoni diçka lidhur me pjesën e lartë, pra pjesën e sipërme? Në fakt shpenzua pjesën më të madhe për pjesën e parë, vetëm 5 minuta për këtë. Mund të shtjelloni pak më tepër? Ndoshta arsyetimin. Çfarë mund të shtojë kjo ndërtesë panoramës Tiranës Re? Ideja kryesore e ndërtesës
është që të jetë sa më publike të jetë e mundur, jo vetëm në nivelin përdhepra, por gjithashtu edhe në këto hapësirat hapura që të luajnë fëmijët, të mblidhen njerëzit, bëjnë sporte, dhe kjo të ndodh për gjatë ndërtesës në nivelet ndryshme. Ideja kryesore është që e gjitha të përshëndrohet në një ndërtesë të vetme që të funksionojë horizontalisht. Në vend që të kemi 3-4 kulla e kështu me radhë të ndara nga njëra tjetra duke patur secila një program specifik. Ne po përpiqemi që të shkrim bashkë të gjitha aktivitetet, edhe pse mund të kesh një hotel lart nga njëra anë dhe nga ana tjetër mund të kesh një program strehimi për nxënës. Megjithatë, të gjithë këta përdorues e banor të ndërtesave do të jenë të kombinuar përmes hapësirave të jashtme, të cilat do të organizohen si të tilla nga ndërtesat në boshtin horizontal. Kështu që të gjitha funksionet janë shumë mirë, më pëlqen edhe përdorimi i hapësirës përreth në katën e parë apo në tokë. Gjithashtu edhe në katët e larta, edhe pse nuk pam shumë hapësirën publike që është në majtë të ndërtesës, po si shkon atje, besoj me ashensor. I was a bit searching or provoking you about talking. Po kërkoja pak, ndoshta provokoja, po flisja për vendimin që ta bënit ndërtesën këtu, në këtë mënyrë dhe jo si të tjerët. Plot ngjyra ekstravagante. Kjo nuk është ekstravagante, apo jo? A mund të flisni pak për këtë? I think I'm a very rational guy. Po mendoj se jam njëri shumë racional, jo vetëm në mendimin e arkitekturës, kjo është mënyra si e shoh unë jetën e gjithçka. Be as simple as it can be. Të jetë sa më e thjeshtë, që të jetë e mundur pa pasur nevojë, Putting extra money towards që të hedhim para më shumë aty ku nuk është e nevojshme. Nëse mendon një strukturë të qartë, racionale, që mund të bëjë të mundur përdorime të ndryshme përmes ndërtesave dhe nuk e di, ndoshta mund të mendoni that you could save, be more efficient. të si, po themi, të jemi më efikas në aspektin e ndërtimit, por po kështu dhe në aspektin ekonomik. Po, kjo është ideja. Është në fakt mënyra se si i shohim gjërat. Kjo është mënyra në cilën i shohim gjërat. Dhe të gjithë e dim që arkitektura nuk është një profesion, por bëhet një mënyrë jetese. Pra, kjo është mënyra se si unë mirëfilli konceptoj me të cilën ndaj konceptet dhe është mënyra me cilën kam mësuar gjatë gjithë jetës, kështu i sjell dhe konceptet e mia në Tiranë, kështu me radhë. Faleminderit. Flasim pak për pjesën e fëmijëve. Nuk di nëse e kuptova si duhet që fëmijët i keni vendosur në katin nën dhes, nën tokë, nuk ju shqetëson kjo? Nuk ju shqetëson si tingëllon kjo, çfarë ndjesie krijon, si duket. Ata janë fëmijë pa kujdes prindëror dhe ti vendos nën tokë. Mua në fakt disa prej kopshteve janë interesante për t'u shitur si koncept këtë publikut. Që s'është sport interesuar për këtë, por në kuptimin e marketingut nuk është sport e përshtatshëm. Mund të ndodhë që ta kem kuptuar krejt gabim. Edhe në qoftë se referencat që ju keni vendosur, referenca kineze sidomos, janë krejt çorientuese, i bie që fëmijët jenë nën tokë, në kuptimin në pjesën nën toksore. Ju flisni me argument për të
ruajtur natyrën, hapësirën e harë, kam përshtypjen që kjo nuk është një hapësirë, një zonë, ku është e nevojshme që të ndërtoni gjëra nën tokë, sepse nuk është kaq e dendur. Atyri që e bëni këtë gjë, po keni shumë trotuar, apo hapësirë për këmbësor. Pra 65-70% të i kushtohet kësaj hapësire. Shoh shtëpi të cilat janë me kopshte, që janë shumë të bukura, por nuk janë nën tokë. Dhe po pyesja veten. Pra më pëlqejnë hapësirat e kopshteve, intimiteti, por shumë nën tokë. Shumë nën tokë. The first idea was of a garden. Ideja e parë ishte një kopshti, si do të arrinim. Pa a nuk është kopshti mbi tokë? Po ta shihni nga rruga pas, ky është niveli në tokë. Po ta shihni nga rruga tjetër, duket se është niveli i lartë, pra, domethënë është nga lart. Went through my memories of what I would like to feel. Shkova pas në kohë që të kujtoja The main idea was se si ndihesh kur je këtu. Kështu që le ta harrojmë pak sa, kjo është ideja ime, le ta harrojmë pak sa arkitekturën dhe përpiqem në farë mënyrë ta fsheh, të mos e shoh as much as possible. dhe And then you have this të jem sa më shumë të jetë e mundur në një kopsht. Ja këto janë të kullzat e vogla që të lidhin vertikalisht tek pjesa e korridoreve. Ka një lloj ndjenje lirie, po në emër të fshehjes arkitekturës, fsheh fëmijët. Dhe a nuk ndodh që këta janë fëmijë që nuk duhen fshehur, janë fëmijë të braktisur. A nuk duhet që këta fëmijë të jenë krejt hapur, të shfaqen, të kremtohen, ku jeta i ka gëzuar kaq pak, të paktën deri në moshën 6 vjeçare. Nuk dua të projektoj, thjesht po rekem të kuptoj, dhe po t'isha në vendin tuaj, dhe po të fitoja, dhe po të më duhet ta shpjegoja këtë projekt gjithmonë, atëherë do të mundohesha shumë për ta shpjeguar këtë aspekt. Dhe është një argument kaq i rëndësishëm në kontekstin e STR-s. Nga përshtypja nuk ju duhet, edhe është natyrisht edhe një dizavantazh shumë i madh sa i përket arsyetimit projektit. Natyrisht që ndoshta nuk është problem në këtë fazë, por është diçka që e ma kthen mendimin përmbys. Po vitet të mbrojnë çik, po e do ta them edhe si pyetje. Mendoj që potencialisht ka një fuqi të jashtëzakonshme tu japësh fëmijëve mundësinë të fshihen, të mbyllen diku, të eksplorojnë. Por nga këndvështrimi i kujdestarëve është maks. Mënyra se si është organizuar këtu. Po dua t'ju pyes. A ka diçka raport me shëndetin mendor, në literaturë që ju ka sugjeruar që kjo është një gjë e mirë për të bërë, apo është një kujtim fëminie që në fakt është imponuar në këtë projekt, në një kohë që është mjaft ndryshe, edhe për këtë grup që është mjaft ndryshe nga sa jeni rritur ju. Ka shumë intuit aty brenda, kështu punoj, domethënë duke pasur parasysh dhe afatin kohore kështu me radhë për konkursin. Janë mendime, kujtime, shkëmbim me ekipin për këto gjëra. Është një ndjesi shumë personale në një farë mënyre. Nuk e di në qoftë se ju përgjigja si duhet, po kjo është mënyra se si e pam. Sa i takon pyetjes. Ndoshta do të më duhej shumë kohë që t'ju bindja për të kundërtën, por unë jam i ndershëm me veten, me projektin dhe natyrisht gjatë procesit ka ndërlikime, se të gjithë ne e dim që arkitektura i ka në një farë mënyre, por jam i sigur që në qoftë se do të vazhdojmë me këtë projekt, do të ketë shumë njerëz, teknik,
Pra shumë njerëz të cilët mund të jenë pjesë e ekipit dhe ne mund të dalim me ide të reja, por edhe një herë. Ideja ime kryesore është të kemi një kopsht të hapur në qytet. Dhe për ta bërë këtë kemi marrë vendime të vështira. Si për shembull, si apo ku ta vendosim arkitekturën që kemi interes në një farë mënyrë ta fshehim. Dhe të kemi këto 2 shtresa kopshtesh, një sipër dhe një poshtë. Duke imagjinuar fëmijët që luajnë ku ka fshehti, apo që ka përcejnë shkallët, apo që kalojnë nëpër këto korridore, po themi, të kopshteve, një farë mënyre që humbasin nëpër kopshte. Parku nuk e ka shkallë që të humbasin tërësisht, po një farë mënyre. Mendoj që është një lloj labirinti, pra ky është koncepti. Megjithatë mendoj që mund ta përmbyllim me një mirëkuptim për bashkët, që për meksikanët të fshihen është pjesë e qenies tyre, për holandezët të kërkojnë është pjesë e qenies tyre, kështu që ata kërkojnë, ju fshiheni pra ku ka fsheti. Holandezët kur nuk fshihen, ata kërkojnë. Është çështje kulturore. Faleminderit shumë për prezantimin. Zonja dhe zotrin, këtu përfundon prezantimi i 5 prej propozimeve konkurruese. Ju falenderojmë për pjesëmarrjen dhe vëmendjen tuaj dhe ju ftojmë të ritakojmë në orën 16:30 për të shpallur fituesin së bashku.